Tre vjet pas miratimit të reformës në drejtësi, mazhuranca ka ndërhyrë në draftet bazë të kësaj reforme. Komisioni i ligjeve fal votave të opozitës së re ka miratuar ndryshimet në ligjin për statusin e gjyqtarëve, prokurorëve dhe në organet e qeverisjes së sistemit të drejtësisë. Që prej 22 korrikut të vitit 2016, prekja e ligjeve të reformës ka qenë një temë tabu, pavarësisht këmbgulljes së Partisë Demokratike për ndryshimin e tyre. Por tani që PD e LSI janë jashtë parlamentit, duke se kjo tabu ka rënë, e mazhuranca ka paralajmëruar ndryshime të tjera. Ndryshimet në këto dy ligje u diktuan nga vendimi i gjykatës kushtetuese, e cila dy vjet më parë i rrëzoi ato pjesërisht. Por që prej vitit 2017 mazhuranca e kishte të pamundur të ndërhynte, pasi PD e kushtozonte votën e saj me ndryshime më të thella të reformës në drejtësi. E tashmë që opozita ka dalë jashtë parlamentit, mazhuranca nuk ka më asnjë problem për të kaluar çdo ligj me 84 vota, përfshihet edhe ligjet e reformës në drejtësi.